Me do, ja. Lali, ku jeni Lali? O sot, o sot, o sot. Priti qika. Erdhe ti me kazanaqe. Erdhe ti. A me mbylle gojën. Në gojën qa keme. A me mbylle gojën po të moj. Ti ke guxim ti me më qitë mu nga live ashtu s'ke turp ti Po më? nuk të nxora ty, maj se foli ajo. Ku i mori konfidenca edhe me më thonë mua është turp. Po ja, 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 ja. Po ky ku iku ky tani ti kthehem edhe këtij tjetrit. Hape ti kamerën re. O Kle. Am ke qa mu boje i cik, boje i cik, aman ke qa mu o Kle. Tërboje i cik. Fillovi ky tjetri tash. Ai ku i ke ti re? I, ku s'ka internet më duket. Mirë, është e mirë, thot teze ime. Na, a vdeksha O për ti. teze, ku je zemra ime? O Klea, Na, në gjo tani. na. Robi duhet të jetë i sinqert, edhe kur një diçka që mund ta shohë edhe syt, unë të kam pa gjithmonë, je i super mega gos. Ke Shumë, tregu kulturën tënde këtu. shumë. Kulturën të shaj gjithë TikTokun, shumë e kam tregu kulturën time. Je ke, po vetëm i gjo mos harro, robi vlerësohet, robi vlerësohet, që ti dukesh o goce, ti dukesh, me të thonë drejtën e Të Zotit, hangër të Ti dukesh mortja i- të hangër. Moj ti pusho se dukesh po o Klea që ti je me karakter Të të madh. hangër të mortja. Hapeni lojën, më hapeni me këtë ndërstirën, qa i bëj qefin kësaj tjere. Je me karakter të momi, ke karakterin e Po fortë. karakteri, fjalën e parë e ka vetëm një herë, karakter, jo ka karakter. E nuk e ka dy herë. Po nuk e them dot unë se s'kam shkollë unë, realisht, isha pas ka shkollë, nuk u merja me TikTok-a unë. o. Që që nga na dolën këto karakterat kështu. Ah, po, Adua! pa. Ka drejt. Jo, drejt ka djalë, se kur nuk e thu dot nga ta Ma të më ka du me, ma të kam zemër, o ti mësuj aty. Kë, Ore, hapeni lojën, ore. Në në shtu me. Të që janë këto më tjere, fol tjere, ti ma, fol, qa karakteri kishe, ha? E Pastaj, ke karakterin e fortë, them unë. Fal, tash e ke fjalën për E qartë. karakterin, po varet sa i gjatë është karakteri dhe sa i trash është karakteri. Ore, hap lojën, o Ate e ti. meno, ate e di ti se sa e ke, Lali, karakterin e fortë. Karakterin, përderisa ti e ke Ate karakterin, kam arrit me të kuptu se. më vjen keq. Ti e përmende karakterin, edhe unë të them si është karakteri. Jo, unë po flas për unë po flas për karakterin tato, se qa të shko menja ty te karakteri, nuk më intereson. Ti e paske Unë po me tre flas me karaktera. Ti e paske me tre karakter, e paske gjatë ti. Jo, nuk mena me gjatët ne, është karakteri i gjatë ai. Kena frikë nga karakteri. Është Edhe doja thoja o, Klea, je shumë gocë e mirë, Po thoje je që ke shumë gocë karakteri. pozitive, Këtë po tregoje që je shumë gocë e mirë, je shumë gocë pozitive, Na. edhe Maria, për se nuk fantasist. ngele gjë tjetër me thoni love you për familjen tate, ka arriti super gocë me edukat, Faleminderit, dali ta pim bidon. e yll. Tash prit, ta mbushim bidonin e qumshit. Oh, oh! Boni shurrë kjo tjetra, o Klea. Ajo u shurroft më brejk ajo drejq. Ngeli vetëm këtu. Be, Po prandaj ri me pijama ajo se ka Shumë shimbio besoj ke. O, do hapësh lojën tash i goce se su futa unë me u marr me ty me Ore, unë muhabet. kam kaq orë që po të them hap lojën. Ajde. Hape, hape. Jam i ta pun, ta Ne pun. dëgjoj kur të filloj ta nxjerr Maj qiko, ka Klea. karakterin, unë pastaj e dini vetë juve. Akoma se kam nxjerr karakterin. Hap lojën. Hajde. Armando, E. Armando. Atima. U të raftë të pika, o ti, më Okej, raftë. mos u çon pyetje, bo sa pyetje. pyetje se di e i pranon si pranon më na. Po, zoti ma. Me jetën tate qa bëhet, single, e martuma, e beqare. Po, dëgjoj zemrën tate, nuk jemi te emisioni Blendi Fevziut këtu me bë intervista. Jemi në TikTok. E po të kesh qenë i Jo, jo, më vjen keq, ma po bëjmë një pyetje kështu, them, a je single, se ndoshta mund të ketë ndonjë, mund të jetë ndonjë çun a kupto, që në kërkim fati dhe Po pse nuk kam jo. dalë, po s'kam dalë me kërku karakter, kështu burra unë. S'kam dalë me kërku bu, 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 burra. Jam për qef tim, jam Jo, mi jo, po jam thash, goxha grua zonjë për të qenë me kërku burra këtu në TikTok. Tash ti po pate ndonjë burrë, jepi numrin e kontaktit tim edhe flas në kontakt privat. si t'ja jep numrin, po tani ti kur thu ipi numrin e kontaktit, i bie se ku e kam unë numrin tat. Po mirë o çun se nuk të thash unë jep numrin e Se këmbës. keq kuptojnë këtu, Po a s'të kupto. thash unë jep numrin e këmbës, thash jep numrin e kontaktit. E ka, e ka, e, e ka Francesca numrin tat. Çfarë ka Francesca se ngeci? Çfarë ka Francesca se ngeci? Numrin e telefonit, e ka. Po numrin e këmbës. Se numrin e këmbës e di vetëm unë. Po uh, mund t'i japësh kontaktin tim të TikTokut, nuk ka problem me numër WhatsApp. Po pra po po pyes, a je martume, e fejume, e lidhme, a beqare, qa single, qa statusi Edhe, ke? edhe 3 muaj jam shtatzan, ë? Edhe 3 muaj lind. Ë, Ajde, inshallah me i çun, inshallah me i çun. jo, e kam o, gocë, Inshallah e me i kam çun. gocë, e kam gocë shpirt, e kam gocë, e kam kontrollu. Gocë je? Ajde, me jetë gjatë, mos u mërzit, po me jetë gjatë, me jetë gjatë, Jo, me po të jetë dua, gjatë. po të duash mund ta tregoj edhe live, se s'ka problem. Tregoj Jerokle. Jo, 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 mi, ja. Jo, mi nuk tha gjonë. Je shtatzane, do me thonë. Ua, unë të edhe 3 muaj Për burrin e ti. Coklea, Jo, e qonë kom, se s'duket mirë. Ha të më çun kom, po nuk e hajnë kom, e haj unë, nuk e hajnë kom dot. Jo, Milani, qo kështu, tregoj kështu, për shembull, ja, opa! Zemra ime E tregoj robi kështu, ja. Ua, ja, Kështu, ta- po e marr telefonin mirë, që duket. Ja. Ja. Që nga shtatzona, çunë, ama. Nuk ta... Po mbyll pse i kthem mbrapsht kështu. Ha? Ashtu i kam, zemra, nuk po i kthej, ashtu Që i nga kam. shtatzana, o çunë. E dini, po e din Francesca se I Francesca dolën bolës. Jo. nuk gocën. E di Francesca. Ha? E di Francesca se ka qenë me mu ku i kam kontrollu gocën. Sa muj shje, sa muj shje, o, o Klea? Ta mu ishe jam e kishe fjalën. E, Gjashtë për ta thash, kam hynë muajin e gjashtë. Gjashtë mujshe. Besoj me shqiptare kja me ta me na E i kam me tuj. zezak. Me zezak. Po. Se e kanë e kanë karakterin shumë të fortë ta zezakët. A s'ke pa zezak tjerë ti qas. O, po as du. Që e kanë Po karakterin. e kam të zezakun tim, që e ka, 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 ka karakterin shumë të fortë. E me mos qesh ti pera, mos qesh ti me. Ju të dy o Klea, si ti edhe timi, Te, te me goja lodhë, pak, e kam qarë, me kam qarë. te goja pak historinë e atyre gocave Silvi. E, Jo, jo, tregoje ti se ti e tregon bukur për atë zot, ti tregoje. qa, qa na tregon në histori të bukur. O, ti Ishin- me lot, ta ngel histori, me lot. Për, po, për, po, për post shakave që bëjmë këtu, isha një ditë unë me këtë dhe me një dy goca tjera live. Po e kisha marrë aq shumë seriozisht të punën e shtatzanisë, sa që unë ja bësha, sa mushe janë, 4 mushe, ku je, ja, shikoj barkun, ja bësha më atyre, po ku lind? Po nga e ke bërë, ma bëshin, mo nga sjetlat, unë vazhdosha. Ato e morën aq shumë seriozisht, sa që kjo bëri shumë, E. break, kjo kështu. Ë? Si the? Unë nuk flisja do të më të turp, edhe thash, ua, thash, unë qa, qa erdhi, në funi botës edhe burri me barë, thash. Edhe në fund fare ja puti kjo, po pse ngel burri me barë, e po ka mitër. unë i thash. O, zot, O, Klea, ashtu do. a ta bëj pyetje mrena normave, për zotin. Akubeti shpi, po më shpirt bëja. Akubeti, Nuk tallem, për zotin nuk tallem, nuk bëj shaka. mund të bësh çfarë do lloj pyetje të duash ti, vetëm të lutem. Jo, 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 po jo, jam të bë seriozisht, po do më kthehesh seriozisht. Kur bëjmë shaka, kthehem me shaka, Te familja, po jam të fol seriozisht. Te familja, do të thënë eliminoj pyetjet e familjes fare fare, as nuk dua kom fjalën familje hiç. Jo, s'kam pu me familjen, unë shlidhe kam me familjen, familjen të rujt zoti. Besoj s'kam prek në familje. Po e pe që të kam prek familja prap kërkoj falje, për zotin. Sot jemi nga ato tipa. Inshallah nuk është ndonjë pyetje me karakter. Tani ngjo. Po. Ah, me karakter. Po serioz. Ah, okay. Tani muhabeti o këtu, i ke pa se shyqyr zotit, i ka falë zotit, dur, kom, sy, je, perfekt. Po. Me fal realitetin. Nuk je në një e verbër e thua ti, po unë gjoj po nuk shoh, po vlla, a kupto? Gjoj po nuk shoh, po ti shef je ten ten, si i themi ne. Tani, o jeta jote, prapë e ke zgjedh këtë rrugë vetë çdo gjë këto. E ke pa tani për shembull, me fol realitetin ke dhe tipa që të ofendojnë. Okej? Ju duket wow, wow, kurse jashtë shtetit nuk ndodh kjo gjë, vetë Shqipëri ndodh, me fol drejtën. Dëgjo, pyetjes po ta kuptoj pra, bëj pyetje. Një minutë, maroj unë pra. Jo teorinë, bëj pyetje. E dy fjalë marova unë. Ah, okay, mirë. Maro këtë Bravo, tani nga gjithë ofendimet gjona, edhe tani ke hy, e ke bo publike, ke hy në rrjete sociale, bravo të qoft, guzim jo, çdo gjë je okej ti. Po pas ke njoftu fare, A të shkruajnë këto tipa do Klea, a të shkruajnë këto tipa mesazhe këto tipa, të shkruajnë këto që të ofendojnë, të shkruajnë privat. Shiko, shiko Lala. Jo pjesë ofendimi. Jo, më shiko mua. Drejt, me thu. E para O Berxhuqi, o vllai im. A po më dëgjon, e para një herë unë nuk kam dalë tash në TikTok, unë kam dalë që në 99 në televizor. Do më thënë kam goxha vite që unë jam e deklaruar publikisht që çfarë orientimi seksual kam timen. Dhe uh, për sa i përket orientimit tim seksual është e imja dhe nuk i përket as kërkujt. As nuk jam munduar t'i mbush mendjen dikujt, as nuk jam munduar të ta t'ia kthej mendjen dikujt fare, se në fund të ditës kërvati është i imi dhe nuk është i joti. Ti ke kërvatin tënd, unë kam kërvatin tim, çdo kush ka kërvatin e vet. S'bëhet fjalë, s'bëhet fjalë ti kjo. Kërvati është personal i joti, është privatësi e jotja. Do të thonë nuk i intereson tjetrit çfarë bën ti në kërvat. Mua, mua më dëmton jo imazhin tim, po imazhin e orientimit tim e dëmtojnë disa tipa që janë super bythqira dhe hiqen si meshkuj, si trima të jashtëzakonshëm që këtu të shajnë, të ofendojnë, të bullizojnë, ku ta di unë se çfarë. Dhe në fund të mbrëmjes, mbasi mbyll ti live-in, shef disa mesazhe që thot ma jep numrin e WhatsApp-it, uh, sa e mirë që je, kur do bëjmë një herë seks bashk, uh, etj etj etj, se s'po dua t'i hyj atyre termave tjera. Domethënë, këto më bezdisin mua, këto lloj bythqirash që janë uh, bythqira, por e heqin vetëm burra. Këto po. Këto unë nuk i duroj dot, nuk i onec dot. A kupton? Se çfarë orientimi të ketë tjetri për mua, uh, akoma nuk nuk ka vajtur ai me me këtë i doj shpirti vetë, se në fund të ditës kërvati është i veti. Jo, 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 është okej, jam okej, po jo. O ti mi ke fol fiks o vlla i ke bo pyetje inteligjence bravo qoft edhe bravo si qoft Klea që po tregohet shumë e sinqert jo jo prandaj i thash jam tu bo muhabet serioz o vlla prandaj ja bona jam tu bo muhabet serioz vazhdo Klea. Po mbarova unë kaq e pata. Ah, marove ti. Po, marr po kaq është. Unë kuptova gjë me thon drejt për gjendjen Ta zgjasësh më, po derisa ai Se lexova komentin. Po për derisa ai të vjen, të shan, të ofendon në live dhe në privat të shkruan në një WhatsApp, WhatsApp se dua të bëj seks me ty, për mua jo. Po pra ka thash, unë vjet sha, Po këtë po shan publik e vjet shkruan privat. Po këtë po thoja dhe unë. Ka ndodhur kjo? Po po ka ndodhur patjetër, për derisa të vjen të shan të thash. Dhe në fund të ditës të shkruan në privat pasi e mbyll live-in, kërkon numrin e kontaktit, për mua është gjëja më e ulët që mund të ekzistojë tek mashkull. Sot djerë ma. Ka, ka, o cuna, ka lloj tipash. Tani, foli me qikloas. Unë, unë, Cuna. unë si flasi Lajk, qikloas, lajk. kush do gjuj le gjuj, kush do gjuj të merret me këtë kazanaqe sipër. U shave mbylle gojën, maskara. Ta më them, Mbylle gojën, qepe. Si thu gocës Qepe. maskara. i fola ChatGPT-s. Si thu. Mbylle gojën. Po fola me Mbylle. ChatGPT. Ti ti Qepe. Qepe. O ndyrësira. Qepe si e O, pim. fol, o, kazanaqe. Mbylle. Ti flas. Mbylle gojën. Fola, fola. Ashtu, mos e kryj me mu se i fola ChatGPT-s. I thash ChatGPT-s. Kush ha? Mbylle gojën, o njeri, mbylle gojën po të them ore. Më falni. O Sara, faleminderit për akullore, motra, po mos na ftohtë se është ftohtë jashtë. Prandaj qesha. Ma futi ca akullore kjo mu, na ftofi nga grykët, na çovi grykët pikiato dhe shna. O, zoti madh me lot. O, këto të dy me lotëre, lotëre. Shi sa është fiksuar timi tash ke komentet kështu. Jo, shoh një koment interesant. Oh, Jo, më për zotin, shoh një koment Po, interesant. komentet- Po s'po shkruaj një. o sa Qa do bosh atje te, te Girgeri, do futesh? kush me? Të mos Ti. Pa u hap ajo ti, mos hap. ajo ka dy vjet Do që hapet, unë do jemi i pari aty që do jo çuna. ti do ti Prandaj nuk jam tu tregu histori dhe i tregoj gjithë historitë e Gergeri. o timi Unë aty kom shpresa, te Gergeri, Dena, o timi të gërgëri ka dy vjet, timi do edhe dy vjet tjera. Qa Po ka kur dy të vjet? hapet, unë aty do hy. Po ka dy vjet që thotë E do hapet ti çuna goca, guys, pa me ligo like, pa me ligo like, pa me ligo. Bu i minutë, bu i minutë, i minutë, çun, i minutë, o, Frances, mos fol lutem. Bravo të, edhe me më gjujt se jemi Dubai, to vlla. Edhe me më gjujt unë rob fugara, po po, po gjujmë bosat po i lëpijen se jemi Dubai, pse mos i lëpijem unë, o vlla, pse mos shkoj unë te i programi, vlla, jam bosa, na ja u kam prezantu si bosa, unë fugara jam, o vlla, unë fugara jam, o shok. Se o vlla, vlla, unë, qa kam unë, o shok? Se vlla im? Do thoni ju, po thoni ju, o shok. Shkoj e meruni me bosa tani, ju, lidhje ke me mu që vuj për bukën e kohës. A jam gabim, o fia. I thash mira. Ke shumë të drejtë, po të isha unë si puna jote nuk do jepja fare rëndësi aty. Do shkoj o vlla, i pari do jem unë të themi Dubai, ger ger, ger ger, ger ger. Po pse kush e ka të 24 programin? orë. Kush e ka të programin? Ha? Semi e ka. Kush e ka? Semi. Themi Dubai dhe ka. Po si e Themi hapi? Dubai dhe atje me 75% o. Deri në 100% e histori të vërteta. O, atje tulli 100 ke, ke 750 që në xhepi atje. Nuk je 250, po 750. Se sa e ke të TikTokut ti? O, 25. a pse? Pse 25? Është Unë e kam 40%. 40. O më pak, ti do vish te Gergeri? Është 40%. Unë do jem i pari vlla, Po, atje që jo. do shkoj dhe bile do bëj dhe video, rop. Unë i pari do jem, o çuna, me rop shtëpie unë i pari do shkarkoj Gergerin, sa ta marr vesh u kap. Jo, unë pa u regjistru Francesca nuk. Ma bet s'ka me Semi, s'kam fol kur privat, gjo. S'mi intereso Semi, mi intereso leverditë e mia mu, vlla. Po ti ma. TikTokun duhet do ta bësh maj atje? vetë me sjell njerëzit, tani për respekt me mbo follow, me ndjek vlla. Edhe. Se vlla atje. O, z- o Klea, qa do bëjmë në Te atje? Me Gergeri, çfarë? vlla. Po e merr si Po pra TikTok. Gergeri, çfarë? O zemra është si çu hap. Si TikToku mi Gerger do rish live atje, do lypim atje. Do lyp. Po do lyp edhe unë, s'kom qa me bë ma bu. Jo, Bo unë, të shia nonës ka nget njeri e bu. unë nuk do lyp. Kam lonë unë për këtë publik. Unë s'do vlla. lyp. Po qa do bësh ti? Direkt e Semit edhe mi u vetë. Pa, Pa i lyp. Direkt. e minuta Klea. O çuna, O Klea, po po do si ta lyp merr edhe meja? A mund të se visimi sot këtë? ma leve. O çuna, do lyp edhe unë o vlla. Janë tu lyp çuna që prezantohen si bosa, si këshu, si giftera. Në fund fare kam përfundu të lyp. Po sedrën do ta lej me i kraun o vllaj. Do t'i shi nonën, o t'u mallon truni me u kthy në Shqipëri. Me boj llom atje vlla, me blej telefon, mos me u ngatru me asnjë vllai, e me ne gjithë ditën me lyp, lule, lule, me lyp për me lyp troq o vlla, troq e troq. Më vdek nona troq. Po kom 6 vjet pa pa fëmijët e mi, o shok, vjet pa pa fëmijët e mi, menojni vetë më ju. Dalin bosa, tu lypin. Lypin nga mjesin, dark nuk kam pik ftyre, që kanë mundësi. Unë që s'kam, e kam sedë, o të qifsha sedrën time. O ta qifsha sedrën time. Pa jeni mirë nga trutë, o shok. Po hik, o Flori. Po hik, o vllai, po do dal aty e me vdek shirot, o shok. Do dal do lyp dhe i shi motrën. Dënime, do i shkërdhej motrën, njerëzit me qesh do t'i bëj. Njerëzit me qesh do i bëj, shok. Qa të bëj, o vlla? Folim realitetin, vlla, rim shtrem, flasim drejt, o çuna. Po deshit realitetin. Po deshit port, vlla, me ne tjetër s'ke buk me hongër, vlla, flasim me porta, me gjona. Kapele, kapele, trena, trena, zemra, zemra, do, do t'i shi nonën, o shok. O t'u mallon truni me u kthy m'vdek nona, o shok. Për zotin. Po vetë që kam i gjyqërët. Pa, e kisha tani me 18 rët. Vetë prej atij, se them do më nxjerrin kërkim, a kupto? Tani kismeti mu jam Shqipëri unë, o shok. Shqipëri jam o vllajm. Lek s'kom, shpinë shyqyr zotit e kam bo, borxhe s'i kom njeriut. Jam rregull do me thonë o vlla. Lek do bojmë o shok. Mos i bo do vazhdoj motorri, po do lyp dhe i shinonën o shok. A do i bëj 50 euro në ditë o shok. Po do i bëj e bu. Reklama, sa i morin reklama to? I 200, 300, 50.000 reklama o shok, 30 thot tjetri. Ora hajt ta bëj vlla jot. Po nuk i shko audiencë, nuk i shkojnë viral sa më shkojnë mua, o shok. I që nga menja. Qa thot jo, bu? A jeni mi nga trut? Tani jena du fal realitetin, po deshe me trete me mashtrut, mashtroj trejt bëj si dush, e shumë. Po qa thu, or bu, kom 6 vjet nuk shoh fëmijët e mi, o shok. Nga kjo sedra kari. Gjithë më thënë, ti mu shko kari, tu punu për shtëpia bari, për magazina bari, shko a burgje tani, shko puno shofera pika, shkari në pill. Po qa e tu thëmë falni për fjalorin. S'ka mo, vlla, që të bëj, vras vetën. Që të bëj unë i shkreti? Ah, më, Autolisi, o autolisi, ku je o gjigant? ah, më ti, më, më ti, më, i flet këto fjalë, i flet. Ja, ka qenë ky autolisi. Ka qenë ky autolisi, vlla. Autolisi, e shihni autolisin ju, o çuna, se kam harru kur. Kur isha në karantinë, s'kisha, vlla, me ongër, më ka pas nis ky i shkreti, mu, niste në herë, niste 100 euro, 100 pound, ka pas net në Angli ky. 100 pound, 200 pound, 50 pound, po s'ja kam harru kur me rëp shtëpie. Urdho, ky ka kështu servis, pjesë makinash. Po do mora autolisi mu, ku ti them unë pe, po shkoja bëj reklamën pa lekun këti, po 50.000 do mi japi ky mu. Po në realitetin. Do s'do. Që kari pse që kari nuk me punu shtëpia bari. E me punu shofera pikash. Të rrezikoj unë. Pse? Puno shofer pikash del tjetri më kena ongër o vlla. I keni me prova me kam ongër kaçavida. Për zotin e madh o vlla, ti ta nxjerr videon me vdek nona. E kom jetën për dyti o vlla. Për zotin. Tjerë gjasme na janë prezantu bosa tu dale tu lyp tu. Po unë qa kam? Po unë qa kam? Kam sedrën, o të qifsha sedrën time. Sedër të tregoj atje në familje, ku të mvi njeri në familje, aty tregohet sedra, po jo në TikTok, vlla. Unë po qi e mbyth, më falni për fjalorin. Po qi e mbyth, unë këtu, që po bëj turp, vlla, po kërkoj, o vlla. Si gjithë tjerë, s'jam as i pari, as i funit, vlla, gjithë po kërkoj këtu. E vërtet. Eh, Kujt i jap lekët unë, vlla? Kujt i jap lekët, o shok? Gjuni Lule, o çuna. Fol mi kazanaj që e foli lojës. ë, nuk kam që t'i flas sepse Kimi t'i pret krahët. Sa budalla kam qenë më pek nona, o shok. Janë të mërsi. Kidhi so, mos ër burr, sa bu. Vishin, le e kanë ardhë to kurvat e mundit që si ka pas njoft njeri këto drejt, që burr. Thank you, thank you. E karin pill. Ti mi diti të risha për magazinat, e pilli so, mos e bu. Rivuj për magazinat e ne monto na dy magazina, risha nga 5 muj mrena, hashallë burgun e në fund fare vin taj duti pa kokër leku me dur në xhepa, edhe dalin njerëzit folin me kunja, po këto si din kunja, me kunjat e këtyrve unë qesh, o vlla, më ze gjumi, po kur vazhdoj kunjat e mia do t'i ndjeke shumë, i qenë paranoja unë me kunjat e mia. Sa tru kanë këto ka kari im, Angjull. Po kur vi Shqipëri kom llafet me ju, Angjull, se s'ju kam marru, jo. Se s'ma kari kush jeni. Kur vi Shqipëri, o vlla. S'është imi që i le, i le barrën vllajt e babës e nonës, Angjull. I le kostat vetë unë është. Tu keni ta karin në Angli, Shqipëri, di unë qa do t'ju bëj ju. Do ja u shoh sa burrni keni, do ja u qidhe lekët Shqipëri unë. Do t'ju bëj test një me i e më vdek nona. Paragjykoni ju, paragjykoni, vlerësoni ju mu, se ju gadis unë ju, o shok. Po s'bohet burg për këto ropqimat, o shok. Po s'bohet burg për këto motërqimat, o burg. Po normal, o vlla. Po normal o shok, kena vujt unë o çuna. Kam vujt o vlla, po s'na beson njeri o vlla. Mashtrusat besohen o vlla. Ka lekun tjetri, mashtrusat besohen o vlla. S'na beson njeri ne o shok. S'jom as i pari as i funit. Çdo njeri vlla, kush ka nejt ktu kanë vujt nga çunat e Anglisë o vlla. Pse s'bohem unë i pastër, se jam drejt e drejt, jam rrotkari. Ça ku e shof tjetrin s'ka asigjo ai më tepër se me, asigjo s'ka robt e shpisë. As tru asigjo s'ka ai vlla. Thjesht ha njerëzit mbes, ha njerëzit mbes shumë atë. Edhe bohen ato, ha djersën tim, ha djersën e tjetrit, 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 vlla, me të futme. Po kuma, po kur vi Shqipëri do merrem me këto unë, o vlla, kur t'jem Shqipëri do i shoh sa burra janë më vdek nona, për këtë ditë bajromi, o burr. Se s'jam mësu me, me shku njerëzit e kur t'jem vetë di unë se ça do bëj me këto. I kom unë 500 pound, i kom unë për këto, o shok. I kom 500 pound sa me mori kallash unë. Ja u shkardhej motrat në pill, kush më vin derë në shtëpi. Se do flas realitetet. Kush më vin bëj karderret e gjona, di unë se si do ju ja përgjigje tyre ropshimave. Kush mi bo mu karderret. Por ku t'jem ike ti o Francesco, se më ka ik me një.